Këto ditë kur pjesa dërmuese e globit po e lufton dhëm për dëm koronavirusin e frikshëm, e pothuaj gjithë globi është izoluar brenda mureve të karantinës, një prej ankesave permanente është ajo për lëkurën, e veçmas për duart. Dezinfektuesit, larsit, sapunët, preparatet e përdorura tashmë masivisht, ndoshta më shumë se kur, kanë bërë që duart tona të kenë lëkurë të thatë, të dëmtuara delikate. Ky nuk është shqetësimi më i madh, por një nga shqetësimet. Ndaj ne mëngjesin e sotëm e konsultojmë doktoreshën dermatologe Elmira Vasili, shefe e shërbimit të dermatologjisë në QSUT, e cila ka ndarë pak minuta për ne. Zoja Vasili, mirë se vini. Përshëndetje. Besoj se edhe për ju ka qenë frekuente edhe përhershme këto ditë konsulenca që ju është kërkuar për lëkurën e duarve, më e dëmtuara dhe më ekspozuara këto ditë. Cila është këshilla juaj, si duhet veprojmë? Po, pa tjetër, është shumë rëndësishme pa cënuar aspekt rregullat e higjienës që mbrojnë për hapjen e COVID-19, ne duhet mundohemi që të ndihmojmë personat që të minimizojmë dhe efektet anësore dhe larjes së shpesh të dezinfektimit të duarve nga sapunrat. Ndodh që shpeshherë larja e shpesh e duarve me sapun mund të irritohet dhe mund të thaj lëkurën, dhe kjo tharje e lëkurës, plasaritja e lëkurës bëhet jo vetëm e bezdisme për personat, por në ato plasaritje mund të ndodhin dhe hyrja e mikrobeve dhe infeksione të ndryshme, sepse u mbet ajo bariera yndyra që është një mbrojtëse e lëkurës. Dhe çfarë mund të bëjmë? Kjo nuk është shqetësim vetëm për vendin tonë, në të gjitha vendet dhe shoqatat e dermatologëve japin disa rekomandime të thjeshta për të minimizuar këto efekte anësore të tyre. Unë do i këshilloja të gjithë personave që kanë lëkurë normale, sepse problematik janë dhe personat që vuajnë nga smundet lëkurës. Por personat që kanë lëkurë normale, mbasi lajnë, sigurisht si pas rregullave caktuar 20 sekonda duart me sapunë, është mirë që tharja të bëhet pa tjetër. Duart nuk duhet lënë të lagura, për dy arsye. E para që uji është një faktor që thanë akoma më tepër lëkurën, sepse heq yndyrën kur ai absorbohet, thithet. Pra larja duhet shoqëruar me tharjet e lëkurës pa fërkuar fort lëkurën e duarve, domethënë që mos dëmtohet, pra me një tharje të butë lëkurës. Mbas tharjes së lëkurës mund të përdoret patjetër emolient. Gjatë ditës mund të përdoren emolient në formë kremi të lehta, të buta. Por mund të ketë njerëz që i kanë duart jo ai të thata dhe mund të mjaftohet që natën para se të flejnë të krijojnë një shtresë të mirë të kremit zbutës, hidratues në lëkurë dhe ta mbajnë gjithë natën dhe do shikojnë që nesër mëngjes do ngrihen me një lëkurë të butë. Kjo i ndihmon shumë gjatë ditës, pra lëria me krem gjatë natës para gjumit është një nga faktorët apo është një nga mjetet mbrojtëse për të evituar të paktën këtë efekt anësor të tharjes lëkurës, sepse tharja e lëkurës me kalimin e kohës kalon pastaj në dermatit dhe ekzem dhe problematika është pastaj më e madhe. Zoja Vasili, sigurisht për shkak të frikës, për shkak të panikut me idenë që po parandaloj mikrobet në afrohen, ne nuk kemi treguar shumë selektiv këto ditë me preparatet që kemi përdorur, ingredientët që ata kanë, ndoshta kemi përdorur edhe alkoholin pa kursim. Si duhet jemi në këtë drejtim? A ka një raport të drejtë me ato çfarë duhet dhe nuk duhet? Në fakt edhe egzagjerohet, por është më mirë ta egzagjerojmë në larjen e duar në këtë situatë të frikshme sesa ta lëmë pa i larë duar. Në të gjitha rekomandimet që ka bërë Organizata Botërore e Shëndetësisë apo Organizata për parandalimin e smundjeve, për kontrollin e parandalimin e smundjeve, rekomandojnë që të përdorni sapune të pak me alkool 60 gradë. Do të thonë ato janë të efektshme, larje e duar 20 sekonda që kanë përmbajtje alkooli 60%. Kështu që është e nevojshme që të përdoren këto lloj sapunësh apo me përmbajtje alkooli. E vetme mënyrë për të mbrojtur duart nga tharja e lëkurës është hidratimi i vazhdueshëm i her pasteshëm i duarve. Këshill tjetër që do të thoja është që të gjitha personat që merren me pastrimin e shtëpive, sepse tani ne kemi dhe manin që të pastrojmë çdo gjë dhe sepse rekomandimet janë të tilla, nga që virusi qëndron edhe në përmetale, qëndron në dorezat e dyerve, në rroba dhe ne duhet merremi me të gjitha këto gjëra në familjet tona. Atëherë femrat për të mbrojtur gratë, sepse di që gratë janë më tepër që merren me këto lloj problematikash, duhet që të përdorin doreza lateksi. Kjo është një këshill që ne japin jo vetëm akone në periudhën e Covidit, por aq më tepër tani që duart lahen më shpesh dhe dezinfektohen më tepër. Atëherë, përdorimi i këtyre dorezave të lateksit gjatë pastrimit të sipërfaqeve të ndryshme me dezinfektant do t'i mbrojë shumë nga plasaritja dhe tharja e lëkurës. Por këshilla më e mirë është larja
starja me kujdes dhe mbas starjes lyrja me krem, sidomos gjatë natës. Vendosja një kremi, një sasie të trashë të kremit gjatë natës do ndihmoj shumë gjatë ditës. Pra, atëherë përsërisim edhe një rekomandimin tuaj, një konsulent shumë e rëndësishme për femrat, gratë, anvisat që në ndjekin, edhe në këto ditë nuk e bën më pak higjienike ambientin ose situatën përdorimi i dorezave. Ja, absolutisht, përdorimi i dorezave, kur pastrojmë me disinfektant, tualetin, kur pastrojmë sipërfaqe ndryshme, duhen patjetër të përdorur doreza. Kjo është dhe për jetën e përditshme, jashtë Covidit, por në këto kushte është shumë e nevojshme përdorimi i dorezave në pastrimin e gjithë ambienteve. Mua më shqetëson më tepër dhe përfitoj nga emisioni juaj dhe falenderoj shumë që t'jap disa këshilla edhe për personat që vuajnë nga smundja e lëkurës, sepse ato janë më të rrezikuar nga personat që kanë lëkurë normale. Patjetër, jeni kryesisht e lirë dhe po ju dëgjojmë. Ka shumë persona që vuajnë nga ekzema, ka shumë persona që vuajnë nga dermatitja, nga psoriazi, dhe lëkura e dorës tyre është problematike. Pra është problematike në kohë normale, jo në kohë të tillë. Absolutisht dhe njëherë për sy spacënuar, absolutisht rregullat e vëna për të parandaluar përhapjen e Covidit. Persona të tillë duhet, nëse personat me lëkurë normale mund të mjaftojnë me një krem në darkë, persona të tillë të gjitha rregullat që thash më sipër, por gjatë gjithë ditës kremat emolient duhet përdoren. Gjatë ditës mund të përdorin krem më të hollë emolient që të thitet, mos lejojnë atë të kremin e trashë që ndrojnë në duar, kurse natën mund vendosin një krem më të trashë. Në momentet që lëkura e duar e tyre është acaruar, ka problematika, pa tjetër që duhet liten me mjekun dermatolog, online me mjekun e tyre, ato i njohin sepse kanë kontakte dhe janë pacient kronik, në mënyrë për të dhënë këshillat e duhura, ndoshta mund të kenë një mjeki më tepër se sa emolientët, dhe asnjëherë mos përdorin pomada me bazë kortizoni pa këshillën e mjekut, sepse përdorimi i tyre në sasinë e duhur nuk krijon as pak rrezik për përhapjen e virusit, ndërsa përdorimi në pa kriter mund të bëhet një shkak për të ulur imunitetin e lëkurës së duarve dhe të shërbejë pastaj për përhapjen e virusit. Zoja Vasili, mëngjesin e sotëm ne morëm këshillat tuaja dhe shfrytëzuam konsulencën përmes internetit në këtë lidhje të drejtë për drejtë me ekranin e A2. Megjithatë, ka shumë pacientë tuajt dhe jo vetëm tuajt, të cilët mund të kenë probleme dermatologjike edhe në ditë si këto. Si marrin konsulencat ata? Konsulencat tuaja vazhdojnë ndërkohë? Po, sigurisht, ne unë gjatë gjithë ditës, por besoj se edhe të gjithë kolegët tanë, online janë me konsulencat tona, me fotot në WhatsApp, me FaceTime, ka mënyra në Skype, ka mënyra nga më të ndryshme për të marrë konsulencat tona, dhe ne jemi të gatshëm në çdo orë të ditës për të dhënë këto konsulenca dhe i vazhdojmë dhe i japim gjatë gjithë kohës. Një lajm shumë i mirë. Unë ju falenderoj për kontributin edhe për këtë lidhje të drejtë për drejtë për të gjitha këshillat që na dhat. Ju uroj shëndet. Përse unë ju falenderoj shumë për temën që zgjodhët për ndarë midis nesh. Faleminderit. Faleminderit shumë.